تعال عليك. السلام عليكم ليزر تداشر. Kjo është një pjesë e kalavllakit ku xhamati del nga çabja prej atje. Pasi që ka shumë pjesë që dalin, tani se ka mbaru namazi acis dhe gjithë shkojnë për hotelet të tyre. Këtë video e bëjë special për juve, miqtë dashur. Sa ta shifni pak knatësin nga largë, Zotja unë sot gjithve me vizdu këtë vend të bukur, të shenjtë, ku jemi lutë për juve, për të burgosurit, për të sëmurit, për të varfërit, për nevojtarët dhe për tithë anë mban njerëzit tanë ku i kemi.